bash me bashortin kam 75 vjet punë me vajzën dhe ajo që dëgjuat është pasuria ime. Kaq. Ishte se të ardhët kryesore ishin nga bashortja dhe se... Jo, s'janë të ardhët kryesore. S'janë të ardhët kryesore nga bashortja. Eshtë për juve që nuk është logaritur nga 81-shi, deri në 94, nuk është logarit asë një ardhër e një. Po që mbimi KPK-së ju keni fshehur dhe nuk keni deklaruar pasurin zotë të Trezhnjeva? Dëgjutat e... Qfar shehe pasurje? Nuk është shehe pasurje. Hajde...